Zoti Berisha, Shqipëria është një parajs për të kriminalizuarit, pasi askush nuk u kërkon llogari për miliona euro që qarkullojnë. Nga ana tjetër, vendi është kthyer në ferr financiar për shtresën e mesme. Çfarë do të bëni ju përballë këtij realiteti? Faleminderit për pyetjen. Edi Rama beten me shtresën e mesme dhe përpjekjen e tij për dëbimin e shtresës mesme nga Shqipëria e filloi me taksën 23% që u vuri profesioneve të lira, të cilat duhet ta pranojmë përbëjnë pjesën më vitale të shtresës mesme dhe të shërbimeve në Shqipëri. Nuk janë e tërë shtresa e mesme për profesionet e lira, por të njëjtin fat ai po i rezervon me çdo kusht kësaj shtrese, në mënyrë që në Shqipëri të mbeten ai oligarkët e tij dhe punojës sklever të cilët nuk votojnë, por marrin rrogat dhe të shtypur qëndrojnë në punë një lloj si në vendet tjera pa të drejta nga vendet e Azisë, Afrikës e të tjerë. Unë garantoj shtresën e mesme, garantoj profesionet e lira, se politikat fiskale të kësaj partie do të krijojnë atyre mundësi të shpalosin të gjitha aftësitë dhe të gëzojnë prosperitetin që meriton. Shtresa e mesme është shtylla më kryesore e shoqërisë. Është promotori i zhvillimit të saj. Ndaj dhe ne do bëjmë gjithçka për begatimin, prosperitetin, zhvillimin e saj, por do bëjmë gjithçka të rikthejmë sa më shumë shqiptar nga Shqipëria me qëllim shtimin e kësaj shtrese dhe rritjen e numrit të popullatës. Politika e ripopullimit do të jetë një nga linjat më kryesore të politikës sonë. Arsen Dushko, Zoti Berisha, ju keni qenë koherent në sulmet kundër SPAK, e sot po faktohen akuzat tuaja. A ka shpjegim se sa më shumë hetime ka për Ballukun, aq më lart gradohen ushtarët e Ballukut në bashki dhe qeveri? Goditjet e SPAK ndaj krimit në vend që të ndikonin në pastrimin e parave kanë bërë të kundërtën. Fenomeni ka marrë për masa dramatike dhe këtë e fakton edhe rënja e euros. Faleminderit shumë për pyetjen. Unë jam ish president dhe ish kryeministër. Kur nuk do të preferoja dhe nuk dëshoj të sulmoj punojës të organeve të drejtësisë dhe të zbatimit ligjit. Problemi im duhet të jemi hapur me ju me SPAK-un që kur unë jam rikthyer në Partinë Demokratike, por dhe më parë ka qenë një më